Duke filluar nga sot, zyrtarët amerikan do të fillojnë të shqyrtojnë statusin e deri 25.000 emigrantëve të kthyer mbrapsht në një politikë të ish-presidentit Trump, një lajm i mirë për azil kërkuesit. Mrekullia jon po realizohet, jemi shumë të lumtur. Të njëjtën ligjvënësi demokrat paraqitën një projekt ligj për të rritur fondet për të trajtuar numrin e madh të azil kërkuesve. Akti i shtetësisë në Shtetet e Bashkuara do të rris numrin në dispozicion të kartës së gjelbër në kuadër të lotarisë amerikane. Do të ndryshojë fjalën e huaj në jo shtetas në ligjin amerikan dhe do të sigurojë një rrugë drejt shtetësisë për 11 milion emigrantë pa dokumenta. Është e bazuar në vlera, por edhe me avantazhe ekonomike. Dhe siç e kam thënë gjithmonë, emigrantët që vinë në vendin tonë, sapo ardhurit, vinë me shpresat dhe ëndrat dhe aspiratat e tyre, me optimizmin dhe vendosmërinë për ta bërë të ardhmen më të mirë për familjet, dhe këto janë tipare amerikane. I hartuar me synimin për të kthyer mbrapsht 4 vitet e politikave të vijës së ashpër së ish-presidentit Trump, ligji nuk ka gjasa të marrë mbështetje të mjaftueshme të republikanëve në Senat. Është një projekt ligj shumë radikal, pasi e hap shumë kufirin për valë të tjera imigracionit të paligjshëm, e bën qeverinë pjesëmarrëse në imigracionin e paligjshëm dhe po ashtu eliminon bazat për kthimin mbrapsht të tyre. Pra jo vetëm që do të vinin më shumë të huaj të paligjshëm në Shtetet e Bashkuara, por edhe nuk do të deportonim shumë prej tyre që janë këtu. Projekt ligji pasqyron përparësitë e imigracionit që presidenti Joe Biden prezantoi disa orë pasi bëri betimin. Por për shkak të mungesës së mbështetjes dy palça, ai mund të ndahet në pjesë të veçanta, përfshirë dispozitat për punëtorët e domosdoshëm në industri kritike gjatë pandemisë, si dhe për ata që janë sjellë si imigrant pa dokumenta kur ishin fëmijë. Sekretarja e shtypit të shtëpisë së bardhë Jen Psaki pranoi se demokratët mund të kenë nevojë të bëjnë kompromis, por sinjalizoi se zoti Biden dëshiron legjislacion të gjerë për reformën e imigracionit. Presidenti mendon se të gjitha kërkesat e përfshira në projekt ligj e bëjnë atë gjithëpërfshirës. Të gjitha duhet adresohen. Administrata thotë se është e përkushtuar ndaj politikave njerëzore të imigracionit, por duke qenë se kufizimet e lidhura me pandeminë të administratës Trump janë ende në fuqi, shumica e migrantëve në kufi do të kthehen mbrapsht gjithsesi. Duhet të hedhim një vështrim situatës së migrantëve në kufi dhe të qasemi asaj nga një kënd vështrimi lidhur me shkencën dhe jo nga një perspektivë politike e krijuar për të larguar migrantët. Ne shpresojmë që presidenti të zbusë kufizimet në kufi, për të cilat ekspertët e shëndetit publik thonë se nuk janë të nevojshme. Në fillim të këtij muaji, zoti Biden njoftoi një rritje të pranimeve vjetore të refugjatëve, e cila ra në një minimum historik nën zotin Trump. Deri në 125.000 persona për vitin e parë të plot fiskal të administratës Biden-Harris. Reforma e imigracionit është një nga premtimet kryesore të fushatës për zotin Biden, të cilin ai do që ta zbatojë, ndërsa demokratët kanë shumicën në Kongres.